Një karteli trafiku të drogës është goditur nga Europol. Një sasi prej 2.7 ton kokainu sekuestrua në bordin e një anije në Brazil. Hetimi ka njësur që në janar të vitit 2022 nga autoritetet e policis kriminalit të Serbis, ku lënda narkotike transportohet nga Amerika, jugut, drejt vendeve të bashkimit evropian. Operacioni u dhehequr nga Serbia përfshiu autoritetet e zbatimit të ligjit nga Brazili, Kroacija, Franca, Polonia, Portugalia, Spanja dhe Slovenia dhe unë bështet nga qendra analizës dhe operacioneve detare narkotikët. Gjasht persona janë arrestuar, me styre një shteta Serbi cili dyshohet së është një prej organizatorve kryesor të këti rjeti kriminal. Në 15 banesa janë ushtruar kontrole, ndërsa mbi 550.000 euro, dy automjetet dhe disa aparate celular janë sekuestruar po ashtu disa logari bankare dhe pasurisht të paluaj qme u blokuan. Policia po punon për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të cilat janë piesë këti kartelit të drogës.